Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Qeveria Republikës së Maqedonisë së Veriut ka marrë vendim për shpalljen e gjendjes së krizës prej 30 ditësh për shkak të zjarreve. Ministria e Brendshme është udhëzuar të punësojë forca policore për shuarjen e zjarrit. Ministria e Shëndetësisë dhe personeli i saj, si dhe ajo e punës, duhet të jenë në gatishmëri gjatë kohëzgjatjes së krizës. Ministria e Financave të sigurojë burime financiare shtesë të dedikuara nëse tregohet nevoja për këtë. Qeveria e Maqedonisë së Veriut i propozoi kryetares Gordana Siljanovska Davkopa që të vendosë për pjesëmarrjen e disa pjesëtarëve të armatës në ballafaqim me situatën e krizës, ndërsa shtabi kryesor për menaxhim me krizën në qendrën për menaxhim të monitorojë situatën e të koordinojë aktivitetet e të informojë rregullisht qeverinë. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Në 5 vitet e fundit, numri shqiptarve që jetojnë në vendet e Ballkanit Perëndimor është reduktuar ndjeshëm. Sipas të dhënave të censusesve kombëtar në Ballkan të mbajtura në periudhën kohore 2021-2024, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vendet e tjera të rajonit ku jetojnë shqiptar, numri tyre është reduktuar ndjeshëm. Në total, në vendet e Ballkanit Perëndimor jetojnë 4.4 milion shqiptar. Sipas censusit të fundit në Shqipëri, jetojnë 2.4 milion prej tyre, pra më shumë se gjysma jetojnë në vendin am. 1.5 milion shqiptar jetojnë në Kosovë, shteti i dytë shqiptar i rajonit, ndërkohë në vend të tretë renditet Maqedonia e Veriut me 446 mijë shqiptar të regjistruar në vend për të vijuar më pas me Serbinë dhe Malin e Zi. Liberalizimi i vizave për Kosovën ka rritur fluksin e udhëtimeve drejt vendeve të BE-s. Lëvizja e lirë e qytetarëve të Kosovës ka sjellë këtë vit ndikimin e parë negativ për bregdetin shqiptar. Turistët kosovar tani po i kalojnë fundjavat në Greqi dhe jo në Shqipëri. Agjenci turistike në vend po thonë se pas ngritjeve të çmimeve në bregdetin shqiptar, është rritur interesi për t'i kaluar pushimet verore në plazhet e Greqisë e Bullgarisë. Shqipëria ka qenë destinacioni kryesor i shtetasve nga Kosova për shkak të afërsisë, por edhe pamundësisë për të udhëtuar në vendet e BE-s. Bota. Ish presidenti amerikan Donald Trump ka lënë spitalin ku janë kryer të gjitha ekzaminimet e mundshme dhe është rikthyer në shtëpi në New Jersey pas sulmit me armë gjatë një mitingu në Pennsylvania. E kuptova menjëherë se diçka nuk po shkonte kur dëgjova krisma të shtona e menjëherë ndjeva se plumbi po çante në përlëkur, shkroi Trump në rrjetet sociale. Çka është më rëndësishme, tha ai, dua të shpreh ngushëllimet e mia për familjen e personit që u vra dhe për familjen e një personi tjetër që u plagos rënd. Është e pabesueshme që një akt i tillë mund të ndodhë në vendin tonë, tha Trump. Incidenti ndodhi pak ditë para konventës kombëtare republikane, në të cilën Trump pritet i konfirmohet nominimi i partisë si kandidat presidencial në zgjedhjet e 5 nëntorit. Vajza ish presidentit Trump, Ivanka, ka reaguar përmes një deklarate duke falendëruar forcat e rendit për reagimin e tyre të shpejt. Faleminderit për dashurinë dhe lutjet tuaja për baban tim, për viktimat e tjera të dhunës pa kuptim në Butler, Pennsylvani. Jam i njohës shërbimit sekrete të gjithë oficerve të tjerë të zbatimit të ligjit për veprimet e tyre të shpejta e vendimtare. Unë vazhdoj të lutem për vendin ton, të dua babi, sot dhe përgjithmonë, ka shkruar Ivanka, vajza ish presidentit amerikan. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.